Shkret dorë drogjitë, na u rritën kalamajt. Po ashtu do të propozoj që Bledi Çuçi të marrë detyrën e nën kryetarit të parlamentit. Ndërsa Niko Peleshi drejtimin e grupit parlamentar socialist. Ndërkohë sot më njëherë pas këtij takimi do t'i dorëzoj Presidentit të Republikës propozimet për disa ndryshime të qeverisë më poshtë. Ministri i Shtetit për marrëdhënie me Parlamentin Tauland Balla, Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha, Ministri i Financave Petrit Malaj dhe Ministri i Mbrojtjes Piero Vëngu. Shumë faleminderit gjithëve dhe tani keni kohën e pushimit dhe të votimit.